Në Nagasaki është mbajtur ceremonia me rastin e 70 vjetorit të shpërthimit të bombës së dytë atomike mbi Japonin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 3 ditë pasi hodhën bombën e parë në Hiroshima. Ceremonia në Parkun e Paqes ka nisur me 1 minutë heshtjeje. Gjatë fjalës, në këtë ceremoni, kreu i bashkisë së Nagasakit ka kërkuar eliminim të arsenaleve atomik dhe uroi që mbi tokën japoneze mos të ketë kurrë më luftë. Në 9 gusht të vitit 1945, forcat ajrore amerikane, pasi kishin hedhur bombën atomike me emrin Little Boy, hodhën bombën e dytë me emrin Fat Man mbi Nagasaki, duke i marrë jetën rreth 80,000 personave. Shpërthimi i bombës mbi Nagasaki bëri që Japonia të dorëzohej duke i dhënë kështu fund luftës së dytë botërore.